Jam i keqardhur për mungesën e kryetares së bashkisë, por arsyeja e mungesës është e gëzueshme. I uroj edhe 100 bebes sapo lindur të Mirandës. Edhe kam besim dhe bindje që do t'i kryejmë gjitha mundësitë Mirandës që të fokusohet më shumë te bebia mbas 30 qershorit. Jam këtu i gëzuar sot sepse siç e tha Taulanti, kemi ardhur në këtë zonë kohën parë dhe kemi përsëritur premtimin e përsëritur prej 30 vitesh.